Piramida ushqimore është ndërtuar për të dhënë informacion rreth të ushqyerit në mënyrë të shëndetshme. Ushqimi i shëndetshëm ka të bëjë me marrjen e sasisë së duhur të proteinave, yndyrnave, karbohidrateve, vitaminave dhe mineraleve që nevojiten për të mbajtur shëndet të mirë. Ushqimet që përmbajnë të njëjtin lloj përbërje grupohen së bashku në secilën raft të piramidës ushqimore. Kjo mundëson zgjedhjen e ushqimeve të ndryshme për të ndjekur një dietë të shëndetshme. Piramida ushqimore ndihmon në krijimin e një diete ushqimore të ekuilibruar, e cila ndihmon në marrjen e kalorive të duhura gjatë ditës. Studimet tregojnë se ne marrim shumë kalori nga ushqimet dhe pijet me yndyrë, sheqer dhe krip, ato të cilat ndodhen në raftin më të lartë të piramidës ushqimore. Ato sigurojnë shumë pak vitamina dhe minerale të rëndësishme për të cilat trupi ka nevojë. Kufizimi i tyre është thelbësor për ngrënie të shëndetshme. Pra me pak fjalë, ushqimi i shëndetshëm përfshin shumë perime, sallat dhe fruta, një sasi të mirë të drithrave, bukë, patate, makarona dhe oriz, pak qumësht, kos dhe djath, pak mish, shpez, peshk, vez, fasule dhe arra, një sasi shumë të vogël të yndyrnave dhe një sasi shumë të vogël ose fare të ushqimeve apo pijeve me nivel të lartë të yndyrës, sheqerit dhe kripës. Sa më lart ngjitemi në piramidën ushqimore, aq më pak duhet të konsumojmë produktet që ndodhen atje. OBSH rekomandon konsumin e së paku 400 gram zarzavateve pa patatet dhe fruta në ditë, e cila përkthehet në rreth 5 deri në 6 porcione në ditë. Një porcion është i barabartë me një frut, si një moll, ose pjeshk, ose një vakt me zarzavate, rreth 80 gram në ditë. Varietetet e freskëta janë më të mirat, dhe nëse është mundur të prodhuara lokalisht dhe në sezon. Ndonjëherë mund të përdoren edhe zarzavatet dhe frutat e ngrira, si dhe të konservuara. Po pse duhet të ham një dietë të shëndetshme? Ushqimet, përveç se përmbajnë element ushqyes, kanë një varkë me substanca që edhe pse në sasi të vogël, kryejnë funksion të rëndësishëm në organizëm, si substancat antioksidante dhe antikancerogjene, të pranishme gjërësisht në ushqime me origjin bimore. Nuk ekziston asnjë ushqim që i përmban të gjitha substancat e nevojshme për organizmin ton. Kështu, për të garantuar një marrje të ekuilibruar të gjitha elementeve ushqyes dhe për të shmangur mungesat e mundshme të mikroushqyesve që kryohen shpesh si pasoj e dietave rutinë, është nevojshme të bëhen ndryshime dhe të variohet në zgjedhjen e ushqimeve.